Kurti. Shokët e vet i vranë me mitraloz. Okej. Ai jepte intervista me gazetarët e Serbisë. Kjo më vjen gjynah për Enver Hoxha pse të ka lënë me jetu ty. Okej, u duh më myt. Me e kom, se veç Enver Hoxha ka ditë gjuhën e shqiptarëve, o çiftin e këthina s'u duh me lënë me jetu. Po, pse? Një, pse s'u duh me lënë, e din çka po i bojnë kombit, se janë njerëz më të këqij. A e din kush është Izraeli? Izraeli janë njerëz më të mirë që për shqiptarë janë më të mirë në botë. Krejt izraelitët e kanë shqiptarë në Kosovë. Po, izraelitët janë me Albright, pa i përmen, Wesley Clark, Trumpi, çdo njëri është. Shqiptarët i kanë dashur izraelitët më të fortë. Janë miqt më të mirë. Na kem qenë shqiptarët miqt më të mirë për Izraelin, se i kem mbrojt edhe në luftën e dytë botërore. Edhe gjithmonë me izraelitët kem. Ku me bo marrë me investu izraelitët? Ku me bo marrë, në përpët, ku me bo marrë Amerika me investu? Këta Shqipnia, po pse ky avokati nuk foli keq për Vučićin, ku e Vučići edhe desht, e Vučići me bo me vlam... Unë s'fola keq? Ja, na, pse s'foli keq? Unë s'fola keq? Pse s'dole? Unë fola shumë keq. Fole, Vučići Unë thash, Vučići rrin pushtet, duke përdorë Albini rrin pushtet, duke përdorë Open Balkan. Po, unë kam qenë protestues. Albin Kurti është i vetmi shqiptari që ka mbrojt trajtor. Se ju jeni ata që keni humbë trajtorët. Unë kam e unë më ka dash me më me një ti si e ish. Kundër Ballkanit. Ti si e kërkonish. Ngo, ti si e kërkonish. Pse? Albin Kurti është një ndër liderët prej, po. prej Teutës dhe Agronit. Prej Teutës dhe Agronit. I pari lider në Ballkan i shqiptarëve që i kanë mbrojt trajtor. Që u kanë mbron. Albin Kurti është zëri i popullit. Zëri i popullit është zëri i Zotit. Zoti për neve shqiptarëve. Na Kosova e rujmë edhe Shqipërinë, që ky menon që e hupin Shqipërinë. Shqipërinë edhe me dash me hup ju s'muni, se është garanci e Amerikanëve. Këta e kishin hup, këta nesër në mëngjes e kishin pru serbin aty. Këta e kishin pru serbin. Këta, unë. Po bashkë me gjitha. Po ti e ka Volkon e marrë? Po njefti mua. Ja, unë e të njoh. Unë e njoh avokatin. Avokatin. Ti s'di as emrin. Je. Ti më ta thon tash, më thuj emrin ti s'ma di. Unë e albinist. Po. Albinistët. Jo. Albinistët. Ja, di. Nuk më di këta përpara. Po u shave Albin. Ky të nisën si lukurinë e madhe. Dhe vetëm të shajnë, të sulmojnë. Jo. Baba Albin, Baba Albin. Jo, unë jam shajnë kot, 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 kot gjithë kohës. A e tash ti du me ta thonë një vërtet. As nuk di emrin mua, emrin s'ma di. Du me ta thonë një vërtet. Ma thuj emrin, s'kam nevojë, po. Po s'ma di, o, ti nuk ma di emrin. Po s'kam nevojë me ta ditë se emrin, po tradhtar i kombit. Po pra, sa bukur e ki. Emrin e ki tradhtar i kombit. Mos janë akuza të rona. Po është avokat. E pse s'ka luftu ky pra thaj? Po kam luftu. Ti shqiptar je, pse, ku ke luftu? Ku? Ta tregoj unë ty. Ku ke luftu? Në vitin 2000 ata ju det që Shka në 2000? Ku ke luftu në 2000? 2000 e kone lirume. Çmim Amerika momi. Për Kosovën. S'ki lidhje me Amerikën ti hiç. Më kanë dhënë çmim. Ti ke me Serbinë lidhje. Ja, më mos janë akuza. Ja, diçka. Ka lidhje me Serbinë. Unë jam luftëtar i vërtet. Më fal, më fal. Si ishte kjo Ka lidhje me Serbinë, nuk i drejtë më. Ta bëj pyetje unë. Më thonë ti më Albin Kurti është gjeni. Një i ma zotin... Më fal, më fal. Ti e di kush është Sali Nivica? Kot për të pyes. Kush? Sali Nivica. Nuk e një. E ke me rrugë Prishtinë. Zëdhënësi i Komitetit për Shpëtimin e Kosovës. Unë e fjalën tonë bisedën tonë nëse kam është pararsi vëlla. Është vra për këtë. S'ka nevojë më rrejë është është vra për këtë punë. Ty ti ndëgjova fjalën. Ku e di ti që kam lidhur me Serbinë? Më la më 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 ne. A pra, albinistët të punka. Po albinistët të punka. Albinistët vetëm shajn, vetëm shajn, vetëm shajn. Pro Serbie. Veç pak, veç pak. Lutem veç pak. Po më? Se ti tash, duke qenë se i ke qef ti me bo këto kamerat e fshehta, kom menu se o kamera e fshehtë. Qa është kjo, vlla? Se? Ja, vjenë të bëjmë emision. Jo, zotni, të lutem. Mbyllë emisionin, ikim për Tiranë. Mbyllë me emisionin kur dush. Vesh një, ja, një tralla, e vesh biseda është. Jo, nuk ka pralla. Unë jam realitet jam. E qa realitet? Unë jam realitet. Albin nuk i thom Albin baba, ti e thuj. Për mua ba, po. Jo, kret albinist. Qe tash ka zej, qe. Fëmijën kur e ka rre. Kena ardhë prej Tirane, kom menu se është kamera fsheht. Jo, s'ka problem, është, po shoha prej Tirane mirë e ke po. Ja, është pritshme. S'ka rënd kamera fsheht, urdhëro mus, ja. Okej, go. Se cili për vetë. Çka fole ti? Bëm ta kthej përgjigjen. Ti s'ja din emrin, çfarë tradhtari? Biseda është tradhtari, beseda tradhtarit është. Kush? Avokati që fol. Kush e ka emrin? Po shka di me unë që e ka emrin, unë jam në studio. Bisedën është tradhtar, beseda është tradhtar. E shka? A shka bisedën? Nuk e pranoj bisedën tradhtar. Deri tash kam pas respekt për moshën. Po, shka të më? Edhe prej veteranëve. Jo, s'ka lidhje, unë jam i vërtet. S'ka shanse, pralla. Veç pralla. Jo, s'ka shanse. Pralla. Jo, s'ka pralla. Jo, pralla, pralla ju nëse folni. Këtu emisionin unë rri këtu. E ky të kallzon pralla. Jo, unë nuk i nali prallat e mia kurr. Se janë të vërtetat mia. Prava, e tu janë vetëm prava, se janë prava. Fol me Sadrin, se me, me, prej Sadris kom marrë dhe e ky si i zot shpie më ka prem besë. Këtë studion ta kthej për poshtë. Këtë studion. Ja, mo, mo. Si që të luftu me Edi Ramën e me krejt atje në Shqipëri, vi edhe këtu Çka e Une, të mes Prishtinës. Une, a kthen të studion, a se kthen nuk, nuk e di. Jo, jo, këtu, Une e qoftë di, ti, qoftë ti nuk Une ke e bo di kamerë se Albin Kurti, qoftë ti Albin s'ke Kurti bo është kamerë heroi i fshehtë kombit, për mu. me Sadrin, Albin Kurti, unë qoftë kom ti ke der, bo- unë qoftë kom thonë ti që ke u bo- kam një shokin aty, qoftë si ti kem der ke gjak bo për këtë vend. kamerë fshehtë E, me Sadrin, jo, kaloj nuk kem këtu. bo kamerë fshehtë. Qoftë ti- Ja, ja, se kena bo, Vilsat. Ja, ja, unë Lira, s'kam. na, ja, Jo, jo, jo. Vilsat, lutna. Unë i qes këtë prej studios tash. Ja, ja. Që Lutëm kemi Vilsat kujtu- se s'ki as mikrofon të kisha lut më ul me përcjell emisionin, Jo, ke nuk orë me e- ky Altinin, emision nuk vazhdon kështu, Sadri nuk vazhdon. Tu kisha lut Vilsan, të lut, na vëlla se e ke orë me me Altinin, nuk i as mikrofon. Unë se kom gole, Lutet, pra. Ja, ja. Nëse vazhdon gjithë atë ritme. Ja, ja, nuk vazhdon. Studion e ke, Okej, studion e ke. secili ka argumentet dhe mendimet e veta. Unë Tu e kisha kom lut. argumentin tem, për Çfarë fjalë. argumenti, vlla? Thuaj një Argument, pak. nuk Ti e s'di do emrin, me s'di fol për emrin. Unë e kom Ti luftu nuk për di vend emrin, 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 si e kam. Ta ndaj kom fokë. Ti s'di emrin, mërë. Hej, Si kam emrin? s'kom nevojë me ta ditë Po, emrin. unë Unë e s'mi bisedën se e di, dëgjoj. s'ma di emrin. Biseda o tradhtara, jo ti. Mo, tu Biseda kisha o lut, tradhtara. Vilsan. E tradhtare Ramushi, me Biseda. Daushin e me këto si- Biseda Po e se me Ramushi. se thot Ramushi këtë gjë. Po, lepet. Edhe Ramushi e ka tratu. Edhe i tradhtarës. Po. Po, Edhe ka spiuni trajt, serbi. Ramushi ka tratu kauzën time. 24 Baba, vite kauzën kom e qenë unë, Albinit. e ka tratu kauzën time. Vilsan. Kauza jote është Albin Kurti. Vilsan, po. Sadri, E, ka me ka me ndodh për leshje nëse vazhdon. S'ka problem, na, unë e për veti, Unë ulna atje Po, pres. ja, ja, s'ndodh për liqe. Unë- Vazhdo. Ja se Musa e ka është i nxehtë, po është burrë i mirë. ka kom unë, unë jam shumë në rregull, a? Po, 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 Pra Musa. dhejt emin gjithmonë e foli realitetin. Po. Po. Ule, ule, të lutem, Vilsan. S'ka e gore. Fidan, ule.